Të mrekullueshme të humorit Shkodrane, një duar trokitje të madhe për mjeshtrën e madhe Drane Xhaj dhe Muhamet Çekinin, aktor i mrekullueshëm i humorit. Do të mirëpresim tashmë një djalë i cili e ka përfaqësuar në mënyrë shumë dinjitoze. Ka qenë pjesë e spektaklit të humorit California. Tashmë është pjesë e spektaklit të humorit në Portokalli. Dhe ne mirëpresim sonte në Sofren Shkodrane. Duke qenë të gjithë krenarë se është djali ynë, zonja dhe zotrinj, Akil Varfri! Mirë se erdhe, Akil. Mirë se gjeta. Do thoja artisti madh, po ja, edhe pak. Vetëm artisti madh nuk mundesh me më thonë. Po pse? Shife më sa jam. Edhe kur thu djali ju ja ke fut kod herë. Po pse? Jam djali i kujtimit, më sa më juaj. Ah, shefti, i kujtimit që ngjeti. Ishtum kanë thënë ç'a diun. E po mirë pra. S'kena për ty. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit. E mbrof pika, më shifni mos jam i vogël, se a dalni aty më, kam më mirë me dalë të para. Tash që ta nisi marr monologun, gëzuar vitin e ri herë tonëve. Për shumë vjetë, e ishala umlalëshim pra për qdo vit tjetër. Hadi e një të fortë kërë të një gjëjtonëve. Tesh pa ju ardhë këtë që, mu këj vitëri nuk më pëlqen hiqë. Pa qak, vitëri ashkë, vitëri këna bët dikur më. A mani me në kërë shkoshim e ble ushimet, nuk u këtheshim shpi pa ble qira. Ne këshin dritat. Edhe në shpitë tonë e kishin vetë, sa herë na ikshin dritat, baba s'kishte me qa me shtu i kohen, e më rrahte mu. Edhe, më a forta se më rrahte një e qëre kore, thote, nuk e të sora hishtë, thote, fut e bje prapë. Për ju që nuk njifni, unë jam Akili, jam 25 vjeqë, kam i gjysh dashnoret. I tham gjysh se, 1.40 cm është të gjatë. Edhe për zile telefoni ka vuat kongen, këshyrë një shoqe që ka rritur nana. Këtë vitri venosa me dojnë me mamen me bëhë këta pazare të viti tri këta me ble ushqimet. Nuk e di për ju, për në shpitoni blejmë dyherë, se në amarojnë para. E, po, a blejnë ushqime sëtë mërla. Shkova, kishte shku 4.000 lek kilja kastravecit. I thamon, qa kjo 4.000 lek kastraveci, mor? A shumë i mira, Akil, tha, ash bio. E kena rrit vet. Me qa ke rrit, me pampersa e ke rrit, 4.000 lek kilja. Ja, ja, tha, po janë do proteina, e merë kastraveci një kaq, e ta ba një kaq, tha. Shimja po e thosh me plevesh proteinat. Se shifë sa i shkurt janë. Unë një që i vogël kam leso, tonë fmita që në maternitet, thot nana, tonë i mshtjallëshin me pampersa, ty të kina mshtjallë me facolet hunsh. Si që ishim ashtu në dreg, shkume me blejt gjelin e vitit ri. Ma për para e blejshim gjelin qysh në tetor, hishin dreg kësho, opa, e aboshim gjelit, edhe gjelin shkret, kurse sot është ndrysh, futesh me blet gjelin me kry posht, ta ban gjelin. Edhe ti që i thu, pu, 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 pu. I dha ma ti sot një, sa lek ban këtë gjelin mërë? I 100.000 lek, tha. I 100.000 lek gjelin? Po, tha Akil, po, shi qar gjelin tash, tha. E shofi, tha. Shife, tha, qar gjoksit ka, e shofi, tha. Shife qar kofshet ka, e shofi, tha. Shife qar gushet ka, e shofi, tha. Po unë du me hangrë, jo me moj dashnore. Qa mi u thonë mërë burkë? Jeta ja me ka kënë sakrificë, mi u thonë drejten. Kushtë të sëtë myti nana? Më thotë nana u bani 25 vjeshtë, thotë. Nuk e gjete dhe ti thotë, shoqen e jetës. Në fakt, mu të nasë që shokë mdojnë, kërkush të mdojnë ma gjatë. Edhe i thamë nancë, oj nanë, po, vojnë dhe të sëtë i thosh, kanë pretendime, oj nanë, nuk kena mundësi i thosh, mja plëcu. Po pëse më thotë, ta të regoj unë i thosh. Dola me njënë në Shkodër, e vazhdoj të më tregu flokët. Shifi tha sa flokët e bukra i kam. Duken i thash. Shifi tha si shkelqen, qar volumit kanë flokët. Marë shalaj, thash. 250 euro ka bo shampoja, tha. Tha nona, ka ka vajze pastër. Pa maj nani, thash, po, ajo lohet i thash me 250 euro shampo, kur sun loha me testenish.
Duela mi tjetër, ajo më tha, Akili tha, atë pëlqena melcina ty. Unë desi thosh pra melcina, edhe unë tha. Maroj tha pra cheesecake-un që bëhet në Franz. Thot nana duket vajz me shije. Po me nana, po e thosh po, na as nuk ja dim shije nësoj. Unë edhe kur kisha dit linjen, ventor të smjepshin sultjaq. Faliminar shumë, jeni shumë të mirë. Edhe një, edhe i Bartalet po të thamë. Edhe një krejt vogël, sa une, sa une. Isha në Tiranë, edhe në në Shkodër nuk i kena në fakt, po besoj, keni Shkodër në herë në Tiranë edhe ju, mësja fut një këtë tësh. Janë këta autobuzat firëzamonik, i 10 metra autobuz. Edhe mund të takoj me hymë dherë të funit. Edhe të net aty të gjamin, fun, thëtë faturina shtiu, ma para u shtyva. Ma para u shtyva, ma para u shtyva, shkova dhe të shoferi. Kur shkova të shoferi, më tha, lek të bilet. Unë ardha në kam, më i thash. Faleminderit shumë. Çe. O gjyshi. Hamagin. Ku je më? Si më zëmë? A je mirë? S'kam pa kohër. Ba çmë më pa më problem. Rruga është më të udhëtuar, ai migrante. Ec. O zoti çe. E po çfarë bëhet me ty? Ku ku je ti me çfarë merresh? A me çfarë merr? Mos jamësh. Ai je martu, a the ju? Pa pa jam martu. Pa jam martu, po si? U martove ti? Po. Nusën ka e more? Nusën e ka morë lërk, e ka morë prej Argentinët. Na me si për gjajmë Shkodrë kënë Argentinë kë. Po, a din me folë ti ashtu si flasin ata në Argentina? Gju në Argentinë se jo së di. Po si me rëshvesh me te? Si me rëshvesh me te? Pa. Edhe ti grunë shqiptare ke. Edhe tonë të gëra shqiptare jonë. Masë janë du morë vesh me burrët dhe dy në këta. Ja, asë nësë merë. O Bob, hamët, ku je mërë Bob? Hamër Bob, hamër shpjeti Bob. Që ke me të zemër, Bob? Ti e Boba maj mirë që kam. Me të mërë, vetëm unë jam, e? Ti e maj mirë, Bob. Nikja, du me të pytë, dë pytë, je Bob, se jam menu, jam menu shumë para se me të pytë, po kam qef me i ditë. Po vërshat, Bob, Bob, hem pytë. Këtë me të pytë, Bob, ashtë të vërtet që burrat shkojnë në ferë? Burrat shkojnë në ferë? Ata që janë në domë, shkojnë në ferë. Pa. Kurse na që jenë të martumë, i lojmë gjinohet të. Po një gja pytje tjetër, qa ka më në abatë? He, mërë babë. Ashtë të vërtet që peshku nuk fleta? Po si ka me folë peshku, mërë babë, edhe ty me ta futë krytë në ujë, asë një nuk fletë. Po e din ti, mërë babë. Edhe, o babë, jam shumë kurios me ditë. Po. Pulat, pse nuk hanë grosh? Po që për duhet e apun që hajtë bullet groshen, ase hajtë bullet groshen? Po pse nuk e hanë, jam kurios. Po nuk e hanë mërë bëtë, se ba me hangër bullet groshen, duhet me shku me i marë vëdë në lesh. Kino arë për i lesh e ta? Asa mirë ja kini pa. O bo, shikos të mu më gacmojnë shumë. Edhe kam qef me di, si mi a bo une, si vepron ti kur ban fjall me njerëz? Kur bëj fjallë me njerës, për shemull, në rrasë se shëfë se është maj madhëzonë, nëmëroj deri në dhëtë, e mandaj i këthej përgjigje. Sheha. Në rrasë jam është atarë me mu, nëmëroj deri në 30, e i këthej përgjigje. Në rrasë se është maj vogëlë se unë, nëmëroj deri në 50, mandaj i këthej përgjigje. Pa në rrasë se fletë gruja, rritu nëmëru vazhëmishtë, s'po shëhe. Edhe këta gratë që janë këto? Po. Pse nuk i marrin ushtare? Me i marrë gratë ushtare? Ha. A mërët pas, baba. A me nënë me t'ilonë Saddam edhe automatik që kishë dhe bo? Luftë, baba. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit. Një duar tërgjitje për Akilin. Muhammed Çekini.